Preshe ndetina kuzhina në Irit, sot kam vendosur me ndarë me juve edhe një recetë naturale, një recetë shumë të shëndetshme që ja vlen ta përdorni të gjitha motrat edhe vllazët. Për shifni këtë elulën, për ndryshe quhet këto në Kosovë bar veshi ose mburoja e shtëpisë, në Gjermani e gjeni në lulishte me ble Hauswurz, e ka emrin që është tepër shëruese edhe shumë e shëndetshme. Për çka nevojitet kur ta konsumoni pra këtë lule, të rëgoj tash. Mas pari, bismillah, se cila për nesh me konsumuese me hunger gjdo mëngjes në barku në bosh, para se me pi kofen e merni nga një gjethe kështu, e pastroni mirë me uj edhe e hani nga një gjethe. Është shumë e shëndeshme edhe shumë e mirë për juve motra që keni cista pra policistike, cilat jo shkaktuin probleme, pra që mos me mbetë shtazon, për juve që keni hemoroide, për juve motra edhe vlazen që keni lyrtha, e merni edhe e ndani kështu në dysh, edhe këtë longun, si që përshefni, i lyni lyrthat, është shumë e mirë, pa ndërprej deri sa t'ju largohen pra lyrthat. Për juve motra edhe vlazen që keni këtë helikobakter pylori, është shumë e mirë. Për juve motra vlazen që keni dhimbje dhe pezmatim të lukthit, e konsumoni çdo ditë nga një gjethe kështu të freskët, pra është shumë e mirë që ta keni të gjithë në shtëpi. Këtu në Kosovë shumica kanë të mbjellë pra në vazë edhe qëndron gjatë gjithë dimrit, pra është e qëndrueshme, përballon temperaturat e ftohta, po ashtu gjatë verës nuk prishet asnjëherë. Një herë mbjellni, gjithmonë e keni në shtëpi, pra është shumë e mirë. Konsumojeni çdo ditë edhe shihni pra rezultatin edhe efektin. Kur djegën fëmia shembull ose kur keni dhimbje të veshit, vetëm e ndrydhni këtë longun që lëshon, sepse kjo bar veshi, kjo lule hyn në atë familjen gati me aloe vera. Pra këtë longun e ndrydhni edhe qetni në vesh ka dy pika e shihni pra që shja u largon edhe dhimbjen e veshit. Atë kurën tjetër që e kompostu pra për largimin e miomave të femrat, ajo përgatitet ndryshe me mjolt edhe lëng limonit, e gjeni në kanalin tim YouTube, kështu që për gjithë juve që keni këto probleme e mbjellni edhe keni në shtëpit e juja, kjo vetëm shumohet, e ujitni edhe që ndrën dimën e verë e keni në shtëpi. Për çka me bleta, për çka me hargju, kur e kemi, alhamdulillah, gjdo bim shëruse që mundeni vetë me u shëru në shtëpi natural. Ju vi përshëndes për zemërsisht, ju falenderoj për çdo për qëmë të recetat mija, faleminderit për përkrahen që ma beni komentet e bukura deri në recetin e radhës, nga kuzhina në Irit i them, miru pofshim.